Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Egli Tako surprizohet nga i dashuri i ri në vendin e punës. Këngëtarja e njohur Egli Tako pak më parë ka bërë paraqitjen e radhës në rrjetet sociale. Ajo e cila po ushtron detyrën si prezantuese në Top, së fundmi ka marrë një befasi nga të gjithë fansat e saj, veçanërisht nga një djalë. Arsyeja pse nuk e ndjej kurrë lidhjen në punë jeni ju, krenaritë e mia, ka shkruar Egli krahas kësaj fotografie ku me sa duket anonimi është pikërisht një mashkull që e adhuron prej së largu. Me sa duket, zemra e Eglit qenka plot.